Ne votuam pakon e kryetarëve, do më thënë kanë qenë 5 kryetarë të Kuvendit të Republikës dhe Republika e Kosovës është mbi një emën të përveçëm të një nën kryetari nga lista sërbe dhe ne në këtë situatë duhet të shikojmë se cila është bara e përgjegjësisë për gjitha institucionet të cilat qeverisin dhe kanë vendimarrje në këtë vend. Dhe votimin e tij në atë formë dhe domosdoshmërinë e mbajtjes së nënkryetarit nga lista sërbe e përcaktoi gjykata kushtetuese. Nuk e përcaktoi grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje, nuk e përcaktoi kryetaria e Kuvendit e as nuk e përcaktoi ekzekutivi. E përcaktoi një aktgjykim i gjykatës kushtetuese. Ne kemi ngritur dorë për 5 nënkryetarë të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Nuk kemi ngritur dorë specifikisht për një deputet të listës sërbe, por që ai shumë mirë e din se ai përveç se është person me akt akuzë për sulm ndaj gazetarëve të Republikës gjatë ngjarjeve në Verinë në majin e vitit 2023, ai gjithashtu është një prej personave më destruktiv që ka qenë në gjithat periudhë. Nuk do të ketë asnjë komunikimi as koordinimi me listën sërbe dhe ai komunikim ka përfunduar që në vitin e parë të qeverisjes Kurti-ne. Domethënë, po kjo pjesë është haruar apo harohet shpeshherë kur përmenden diskutimet me ta apo kur i kthehen mbrapa përgjimeve veç për faktin se ato janë lëshuar të edituara dhe të redaktuara një vit e 2 muaj pasi që ka përfunduar çdo komunikim me ta. Do të thotë ripërsëritja e atyre incizimeve nuk e bën komunikimin aktiv. Komunikimi me listën sërbe nga ana ime ka përfunduar në qershor të vitit 2022, kur ai ka lexuar një kërcënim nga Radojčić nga telefoni i tij që ka pasur të shkruar ndaj meje dhe aty ka përfunduar çdo gjë. Domethënë ndaj meje, ndaj qeverisë Kurti, ndaj pozitës e kështu me radhë. Do thotë redaktimi e montimi e publikimi i atyre video mesazheve 13 muaj pasi që kam nxjerr unë zotin Simić nga zyra nuk e bënte që ne kemi komunikuar me ta. Ripërsëritja e atyre incizimeve nuk e bën që ne kemi qenë duke komunikuar, në të kundërten. Ai komunikim ka qenë i ndërprer, ka qenë hakmarrja e tyre për mos realizim të asnjë pike që ata kanë synuar dhe për shkak se kanë parë që në zhvillimet në veri po shkojnë në të kundërtën e çfarë kanë dashur ata të kenë,